Net më parë, përcolla emisionin Opinion të Blendi Fevziut me temën A jemi më patriot sot? Po të duhet të bëja një përshkrim të reshtimeve në panel, do të duhet të thosha se ishin 5 kundër 1. Me fjalë të tjera, ja vlen të përcjellja debatin për një person të vetëm, për Fatos Lubonjën, të cilit ndër të tjera, intonimi i himnit nuk i thoshte gjë prej gjëje. As mua, që ti je më i sinqert, pa dashur që me këtë të fyej askënd, intonimi i himnit kombëtar, më shumë se asgjë, më ngjall edhe neveri. Sipas definicionit, patriotizmi tregon prirjen e grupeve ose individëve në favor të atdheut. Shprehet me anë të një shumësie ndjenjash, si krenaria për proceset e arritura dhe kulturën e zhvilluar të atdheut, dëshirën për të ruajtur karakterin dhe zakonet e tij me identifikimin me pjesëtarët e tjerë të kombit e tjerë. Po ashtu, ka pasur dhe ka përpjekje që patriotizmi të jepet edhe një konotacion etik. Nga ana tjetër, patriotizmi është krahasuar edhe me racizmin. Po ndër pasazhet më të qëndrueshme për mua kritike ndaj patriotizmit do citoj atë që Mark Twain na e përcjell në autobiografinë e tij. Twain arrëfen se qysh para se Darwini të trazonte botën me teorinë e tij, një far MacFarlane kishte nxjerrë një teori pothuajse të ngjashme. Në të ai shpreh: "Zemra e njerëzit është e vetmja në mbretërinë e kafshëve që është perverse. Se njeriu është kafsha e vetme e aftë për keqdashje, zili, mlef, hakmarrje, urrëtie, egoizëm." E vetmja e përkushtuar ndaj dehjes, pothuajse e vetmja në gjithë aduroj pjesnikun mbi vete dhe në vendin ku banon. Kafsha e vetme që ka të zhvilluar në vete instinktin e ulët të quajtur patriotizëm. E vetmja që i plaçkit, i persekuton, i shtyp dhe i vret të ngjashën e vet të tribus më të afërt. Kafsha e vetme që i vjedh dhe i nështron të ngjashmit e çfarë do tribuje. Pa modesti, vite para se ta lexoja këtë pasazh tek autobiografia e Twain, ja përpjekur ta përshkruaj atë instinkt të ulët te poezia Kafshët duan atë dheun. Do t'i referohem më shumë se titullit, por përtej ti, përtej të gjitha teorive dhe rrëfimeve për kace, do të them se ka mjaftuar lufta e fundit në për cilën kemi kaluar, që u t'i mësoj ca gjëra esenciale rreth patriotizmit. Patriotizmi dhe nacionalizmi i palës tjetër në konflikt, i palës në sulm në meje, i ka pothuajse se të gjitha karakteristikat e patriotizmit dhe nacionalizmit tim. Si pala tjetër në konflikt, pala tjetër në mbrojtje. Patriotizmi është në thelb thirrje për të qenë kafsh prej instinktit të ulët. Të bën të uresh tribut të tjera pa dallim, ndërkohë të jesh saktësisht i verbër në tribut tënde. Do të thotë, të mos i vërresh të metat e saj, po ato të meta që i vëren dhe kundërshton të tribuja tjetër. Të arsyetosh dhe tamam ta bësh të keqen tënde për balancim me të keqen e tjetrit, ose edhe ta tekalosh, duke mos i lënë askund vend të mirës, asnjë të mire, ta përdorësh ose tamam ta sakrifikosh të ngjash në tribus tënde pa vullnetin e ti, në emër të një kauze që mund të mos jetë edhe e ti, ose që i mendon ndryshe, ta maskosh me simbolin kombëtar ose me ndjenjat e favorshme ndaj dheut, interesin personal ose grupor, ti a rezervosh vetes ekskluzivitetin e të qenit në krye të luftës, pa e pasur të deleguar atë gjë nga askush, të qërosh e same personale, me emër të atdheut e tjerë. Ja pse në instancë të fundit, për mua s'ka si dallim një patriot i tillë shqiptar nga një patriot i tillë serb apo çfarë do qoftë tjetër. Zhduket përkatësi etnike apo cila do qoftë dhe mbetet vetëm ajo instinktive. Që dy janë kafsh, që se dorin dot tribun tjetër, ekzistencën e tribus tjetër, e të ngjashmëve të vetë të tribuve të tjera, do të duhet të dorëzohesha me kusht që nuk bijem në kundërthënie. Patriotizmi duhet të ketë një konotacion etik. Etika nuk e përmban në vete dhe kuptohet as nuk e glorifikon instinktin e ulët. Në këtë rast, etika do t'i përjashton të pothuajse veprimet dhe parimet e gjithë atyre që ne sot i njohim si patriot dhe heroj të gjallë, për t'i nxjerrë në të vërtetën e tyre lakuriqe, mashtrues, keqpërdorues, demagog e bile edhe kriminal. A nuk janë vërtet të tillë? Vetëm shikojeni të bëmat e politikanëve tan, patriot e nacionalist e heronj, e do t'a kuptoni sa e përshtirë është e gjithë kjo gjë. Ne mund t'a duam vëllin ton për te patriotizmit, apo çfarë do ndjenje tjetër. Përkatësia teritoriale, etnike, gjuhësore e religioze është aksidentale. Fare mirë mund të ishim lindur në një teritor tjetër, mund të kishim një përkatësi etnike e gjuhësore tjetër, me çka në atë rast, po të ishim të pajisur me instinktin e ulët, do t'i urenim, luftonim e vrisnim, ata që ne jemi tash, të reflektojmë pak për këtë. Si mund të avresh, luftosh e vrasësht tjetrin që mund të ishe ti?
Ai aksidentalitet, si të qoftë, nuk na bën që të mos e duam vendin ton, si qenë njerëzore. Jo të paisur me atë instinkt të ulët, por me ndjenjën e dashurisë të tillë, me ndjenjën e përgjegjësisë, mirëkuptimit, tolerancës dhe respektit ndaj vetes dhe ngjashëmve ton kudo. Me dashurinë ndaj qenies njerëzore si të tillë. Si përfundim, ftesa ose nevoja për të qenë patriot është e barabartë me ftesën ose nevojën për të qenë kafsh me instinkt të ulët. S'mund ta dua ambëtoj këtë. S'u të erkoj, asuroj, askujt këtë. Dhe duhej të edukohemi në humanizm. Vetëm kaj. Bipatriotizmin, ose instiktin e ullët. Garben Idrizi.